Përshëndetje të gjuhës të rishkuës të radio televizionit Iliria, mi e stakuar më sërish me emisionin tonë dhe tuajin divani këtu në radio televizionin Iliria. Pra si zotë hëndë këtë filluar në gora 21, po ashtu dhe sonde, po takohemi me emisionin e radhës divani në RTI. Si gjithë emision, po ashtu dhe sonde, kemi mësafir special tëftuar e në kasë për emisionin divani. Sonde kemi tëftuar dy përfaqësuesit nga shoqata Bereqeti, cila është në kuadër të Bashkësisë Islame të Republikës së Kosovës. Kemi të ftuar Ermir Gega nga Peja. Mirë se erdhët në emisionin Divani. Mirë se erdhët, faleminderit. Abdul Rahman Bejtullahu nga Dega Gjakovës. Mirë se erdhët në emisionin Divani. Mirë se erdhët, faleminderit për hapësirën. Pra, të dashur dëgjues të shkues të radiozonit Iliria, sonte do të flasim për bamirësinë. E kush na fol për bamirësinë më mirë se ata të cilët çdo ditë dhe çdo pothuajs apo po themi, çdo çast të jetës së tyre e kalojnë në bamirësi. A po fillojmë me ju e mirë nga Peja, kur keni filluar të mirë në ju me bamirësinë? Fillimisht i falenderojmë ju si televizion. Ne me bamirësi kemi filluar para disa viteve kur kemi qenë imam, kur kemi filluar si imam. Kem pa nevojën që ka nevojë të thotë popullit që dikush më afro një ndihmë, një përkraje, duke pa gjendjen e dopt të disa xhamatlive, disa njerëzve të cilët kishin nevojë dhe kështu gradualisht do thotë çdo herë jam mundu më mobilizu me xhamat që më ndihmu dhe më dal ndihmë këtyre njerëzve. Dhe në vitin 2016 shoqata Bereqeti do thotë është hapur herën e parë në qytetin e Pejës, ku ne si disa imam, në falë, është kriju si degë. Si degë është kriju, do thotë, zërtarisht. Dhe me disa shokë, me disa kolegë, që kemë si staff, që jemi tre, duke bo më abet, do thotë, duke lugarit që me qenë dhe që është mënyrë ma kolektive më organizu, jo me që më shku mënyrë individuale, kemë fillu, dhe do thotë, prej 2016, kemë fillu më aktivitete, që edhe sot, do thotë, vazhdojmë me këto aktivitete. Dhe jeni koordinator? Po, që shoqatës Bereqetin e Pej, dhe këto aktivitete vetëm që i kemë zhvillu. Nësë më lonë të ju shpërblik për punën që ju e bani. Amin, farim i deras. Abdul Rahman Bejtullahu nga Gjakova. Mëllini, fillimisht të falenderojmë për ftesën, zotin shpërblik për punën që e bani. Thank you dhe juve. Unë kam pas fati një mërit me një gjemi cilët gjemalit e vjetër edhe në atë ku në kodë e bashkësisë islame, i në mundu të jenë afer popullet tonë, dhe kam pas gjemi në afer shtepisë, dhe gradualisht, mua ashtu që shkanë do me kolegën nga Peja Mullarmirë në 2016, në kanë besu Bashkësia Islame Gjakovës, së me qenë koordinator i shoqatës Bereqeti në komunë të Gjakovës. Farë zotit i kam një staftë më në këllushëm, se vetë në komunë si të bëjë. Një kam kërëtaj në Bashkësia Islame një ashtu kërimomin, antarë të këshillit, imamet bëmirë së cilët vazhdimisht jemi konsultë një me tjetërin, që t'jemi afer në vojtarëve jetinve të komunës sonë. Bamirësia është pjesë e pandashme e imamit e teologit, po ka dorë zotë ide më sot, jemi falendrush në asiseli për tyre që në kanë dimu për punën që në kanë bëzë bashku në ta. A në falë një pak për digat e juve të cilat ju i përfatësari? Ju në Gjakov dhe Ermir Gega në Pej. Si shkon në redhoja e ty në për kontributin që e japëni? Dega Bereqeti në Gjakovi është vetë 5, që themi, një kam dhe 4 shokët e tjerë. Bashkëpunëtorë që jenë në kodër Bereqetit. A jenë imam kajt apo jenë dhe jojnë? Jo, ata asën për ti nuk është imam, dhe më thonë të e në tregu, dhe kemi lojnë, fatoni, nësirin, njëtën kohë dhe blendin, që bashkëndes për mes televizionit të juaj. Për në bashkëndesin për këto? Dhe ata vazhdimisht në majëm takimet në mledhe që i bojmë, koordinim zbashku, bazohme në të dhe momentin që kanë nevojë në jemi afër tyre. Kemi një zyrë të vogëlët në kodët të Bashkësisë Islame për momentin që kemi në gjami i kodët dhe jam si imam, dhe të njëtë në kodë bashkëpunimi është tepër i mirë, a e shka duhet më të cekën Bashkësinë Islame, se pa ta nuk kemi shka bojëm fundi, ne jemi nërta, po për kërën e të një kemi të vazhdushëm.
mund të gjoni gjithmonë për kraje, kryesis bashkisë islamë. Të Gjakovës e fejna. A, për këshirë. Për këshirë bashkisë në Gjakovës, po. Po prej kryesia, keni për kraje. Pa të shimë atë, kemi drejtojnë, kemi stafin, po koordinatët e marëm zbashku. Po se cila komune ka drejtën e vetë, zbashku me kryetarën e bashkisë islamë, koordinim me ta të bënë punë të edhe që ka. Po e mirë jënë pej. Po dhe ne më pej të zgjedhëm nga këshili bashkisë islamë, jemi ne, është kushtrim e fendija, kushtrim e fendi Kelmendi edhe Sadi Hoxha, të cilit bashkarisht do thotë bashkëpunojmë dhe krejt aktivitetet bashkarisht edhe i veprojmë dhe çdo sen do thotë bëhet në koordinim. Dhe falë ndihmës së të imamëve edhe për krahas këshillit bashkisë islame, po edhe të kryesisë që ne faktikisht i kemi edhe kuzhinën humanitare që mishin e sigurojmë prej kurbanëve do thotë që japin, që i dhurojnë xhamatlit populli. Dhe ato tani na bindë thotë te ne dhe ne i shpërndajmë atë varfër po e bëjmë edhe ushqim që i përgatitim çdo ditë. Kjo do thotë është një ndihmës për ne shumë e madhe, sepse na siguron mishin për një vit. Dhe kjo do thotë është ajo çka ne spaku se kemi këtë, më thonë, gajle, do të që të mishit, do të të kema po s'kemi. Mirë po tash, vite të futit i shohim që edhe xhamat litë edhe njerëzit në përkrojnë edhe me prerin e kurbanave që prejnë njerëzit qofë për akika, për lindjet fëmive, ose dikush shemull kur ka ndë një varet për shumë njete njerëzit që i bojnë, do të për një sadak, për një gzim, për një sadak, do të për, ose për shpirt vdekurit, ose kështu, do të që njerëzit kanë shumë plane dhe për projekte, do të që mi bo diqka edhe prej një kurban. Edhe atë kurban e dhurojnë, do të në kuzhinë dhe ne... Për bamirësi. Po, për bamirësi dhe në ato, ose shojmë tullës me shpërnda, ose zakonisht dhe përgatitim ushqim që i japim njerëzve që vinë aty dhe ushqenë çdo ditë. Ermir, e përmendën një pjesë të kontributit që japin qytetarët. Për përgjësi buxhetin, ka merë një si degët dhe reqetit që i vinin ndihmë familje me nevojë në rrethën e pjesë që e keni? Falë ndihmesës qytetarëve, krejtë, thotë si shoqat që jemi ne i kemi krejtë donatorët, i kemi vendorë, asë një të hujë s'kemi. Mendoj, për Arabia, Turkia, nuk kemi. Turkia si kemi vetëm pak që na siguron kryesia dhe që i shpërndajmë. Ato dhe në komune që ojnë? Po, ato i shpërndajmë komunën, në FSK, tash në rrasin i kemi pasë edhe në Skenderaj, e kështu në rrallë do thotë ko ka nevojë dhe i shpërndajmë, kurse bugjetin faktikisht njëzdi që na dhurojnë, që na ndimojnë, ka shpesh do thotë që bukën në siguron është një njëri do thotë që ka fabrikën e brumëve, a i në siguron bukën që dhe ditë. A është e ma nuk do më u shfaq, apo... A i nuk do më u shfaq, po faktikisht dijet, për ne dijet faktikisht. Po ju në ma që i këmë të edhe shumë njës dhe ta që ka njëri dhe ta që mundohet një sadak me dhonë, dhe ashtë prej një litër vaj për ma shembul, dhe ta prej familjes vetë dhe ta e largon, për më ne në ndim. Ose shumë e shumë tjerë dhe ta që në adhurojmë, po faktikisht njerëzit vendorë janë ata cilët na parkrojnë, sepse ne në kuzhinë aty kemi dy kat atë objektin, i kemi edhe zyret, po njëkohësisht e kemi edhe marketin humanitar, do thotë që i kemi vitin e fundit, qoftë për veshmbatje, qoftë edhe për ushqim që japim pako. Vinë njerëzit edhe çka kanë nevojë do thotë marrin aty, edhe thotë nevoja çka kanë çdo muaj do thotë, sepse na faktikisht tash i kemi të regjistruar në qytetin e Pejës diku 800 familje që kanë nevojë. 800 regjistruar, po 800 i kemi. Po, a i keni bot kategorizume? Po i kemi, tash i kemi edhe ato kartonat që i japim do thotë çdo muaj kur kanë nevojë do thotë i shënojmë ka në thrasim, po prej tyne do thot ka 50 gjithë mujë do thot i thrasim, 50-60 varë për i mujë. Gjithë mujë ka 50 familje për i fitur zilë. Po, 50-60 do thot i marin do thot nga një pako edhe nga 25 kg milë. Këto e kanë do thot sigur që mundohemi një milë rrugë në njëzve. Gjithashtu edhe shmbathje ka shumë që jepim. Edhe si plan tash e kemi në shalla që do në zoti vetëm e kemi bo projektin edhe për ilaqe, kem kontaktu me disa mjekë, që kanë marrë do thotë njerëzit aty që vinë ushqen, kanë mi kontrolluar dhe çka kanë nevojë do thotë për ilaçe, atyre do thotë më dhuru çdo dy javë ose çdo muaj do thotë çush është nevoja për ta njerëz. Zoti shpërblet për punën e palëshme që po bën ju dhe vazhdojmë. Abdulrahman Ermin i pyta për buxhetin, i përmendin disa. Po ju në Gjakov, çish e keni punën e buxhetit? Ka e merrni buxhetin? Shoqata e buxhetit në Gjakov ka tri shtylla kryesore. Shtylla e parë diaspora. Pa ta, nuk kanë mundësi të ekzistojnë në aspektin e bamirësisë. I përshëndesin të gjithë nga diaspora. Ata i kemi kajmakun apo ajkën që ko pas kohë, që të mos në festat që i kemi, ta shëpresin edhe me të shkurtin,
pastaj këtë bajramin, kurban bajramin, vitin e ri, fundin e vitit që vijnë, ata lojnë një bugjet begjet madhë dhe ndimin që marrin për ne. Në ndyje kemi bizneset dhe komunës tonë, i kemi shumë të forta, duke disi Gjakova është një komunë që është ma prejkne në aspektin ekonomik, po ata që i kemi bizneset shumë ta që nuk kanë bashkan gjitë, dhe dita ditës vazhdimisht në ashtohen, ka dashti madhë dhe zotë, dhe në pastaj kemi qytetarët gjematlit, që nuk janë të pakt, po që da kanë e pak, e kanë të vogël, po të madhe i zëtë që da kanë të madhe. Këto e në tribuime tona që ne furnizohme to, projektit e në të ndryshme, ne nuk i kemi fatin që ka për shambull peja me pas kuzhinën, që me dhonë njerëz dhe ushqim, po kemi pako të ushqimore, vetëm vitin e kalun që lam pas, ne kemi shkundua 3500 pako për një vit. Falë, 3500? Po, për një vit, dhe më thonë, duke fillu nga janari dhe në fund të vitit, kemi projektin e medikamenteve mujore, ato mes doktorëve që i kemi tonë, që do më fëmijët me epilepsi, ata që janë me autizëm, kemi shpërndarje në pampersave, do më thonë peleneve që kanë nevojë, më çdo herë kjo bëhet në koordinim me mjekun, vërtetimi që dërgohet, dhe ka dorë zoti tash çdo herë dhe më shumë projektet tona po shkojnë të zgjanu, sepse kemi mbinimi 600 familje gjatë vitit që ndihmojmë gjëra të cilat na kanë mundësi pas. Që pyes dhe, sa janë popullin solidar? Popullin është solidar tepër, më thonë se njëri pa punon shoqat nuk mundet me ditë sa janë solidar njerëzit. Njëri shumë mirë. Po, tash na i njohim, na tash pak ndoshta harrova edhe një pjesë me tregu që po, pas në kuzhinë që japim 300 shujtje ditore, ne vitin e kaluar kemi shpëndarë nga 200 në përfshatra. I kem shumë. Kurse për pako, mos të haroj që na pas në qytet, do thotë, qytet peje, si vjetë ju e dini që edhe një stogë edhe në klinë, Skenderaj dhe Mitrovic, edhe një Unik, edhe në Deçan, edhe këto pjesë dhe thotë që dyre në vjetë s'pako edhe këtu një ndimojnë me pako. Thotë të dalim prej oazës të pejes, po i shpëndajmë... Këtë dyrë sa përpysë të ashtë bashkëpunime, dhe mund bashkëpunani dega me dega? Po, bashkëpunimi është i shkëllqyshëm, me Abdurrahmoni dhe me Kurtishi, me gjithë, tash mos t'i përmendim sa jemi, është i shkëllqyshëm, elhamdullah prej Zotit, është të bëni punë e mirë. Si shoqat, për gjithësi. A dalon cila deg, cilën vend është dega me fort, bereqetit dhe cila mund më kënaj deg me dobë, shambull, apo jenë gjitha një kategorie? Për gjithësi, e kemi rejtë dhona sociale, për shambull, kërkesa nga PEA, në dërgoj kolegës, buat nga Gjakova, në dërgoj neve, buat nga Mitrovica, mas më në tre dhe sociale, që bujen kërkes, më me verifikur rastin, për shambull. Na nuk dole me është Gjakovës, sepse është dega, cila mirë me danë pej, për shambull. Ne kemi bëllë komunës Gjakovës, për fshatër në qytet, dhe mundohëm se cilë të kontributin e vetë nga vendi kuaj është aty, dhe në bashkëpunim me kolegë tjerë, po dhe ata tjenë, dhe më thonë që harrohen, koordinatori që është ata tjenë këtë rast, këshillohet vazhdojnë me të dhe është një sukses një. Raman, një familje që është me nevojë, dhe shenë nevojshme që ti drejtuar që sotës bereqeti. A keni diçka një program, një platform, apo ku mundet me ju drejtu, dikush po thonë që kjo familje është me nevojë? Ne është faqe zyrtare, Bereqetit. Bereqetit, që është i rëtë, a bon? Dega Bereqetit Gjakov, shamë. A dega Facebook e keni fërë, Facebook është, është këshili përsi islamet për klasë për Gjakov, po këtë Kosovë, një keni dhujnë pejë, sisteme kemi, vendosë kërkesa, për shamë në gjatë mujtë janora, kena pos të hapur, më thonë, ata cilët kanë jetima, të regjistrohen nga data DNR, DM20 DNR, i kemi panu dokumenta që kërkohen. A, i kemi vëshu, pra ta me jetima dhe? Pas tenca që të vazhdojnë me një vjetë. A, kemi shumë familje me jetima në Gjakov? Këtë vit nuk kam bu 56. Këtë vit 56 u plëtsu. I kemi pas, më thonë, dikon 34, në mundohem që ka një bursë vogël 30 nëse është një person, nëse e ndu e marim 52 fëmijë, njëtën kohë, këtë është afati shkollorë, qantat shkollore, momentit që e silën dheftesin, mi e dhonë pak dhurat, ja blem një dhurat vogë që mi dhonë korajo. E se nësa moshë kush me qeni shkollës, a ju me qeni jashtë shkollës, më ndonë që të jemi afërti, dhe i moshën pas një veçare. Kur ta moshë moshën pas një veçare, a e shkollë një bjen tjetër që është maj vogël. Dhe janë du më thonë gjami cilat ata kërkojnë, janë du më thonë bamirësa që na të regojnë që i filon familia ka nevoj, bamirësi s'ka mundësi dhe s'ka kohët mirët me to, ne edhe stafio në jemi afër tyre. Fëndirit, Elmir, fëndirit, përnajmë pak kuzhinën. A përna hullë pak më shumë për kuzhinën në pionjerë këmë pas rast. Më ardhë, një vizitu atë. Filim të një pak vjë personale. Qëfar ndjenja është kur ju jeni së bepi, shkaktari,
që disa familje më furnizu me ushqim të konë një shkaktari. Po një kësisht është knatësi, po është edhe përgjësi, po shkak se në dhe në kone pandemis, kur u mbyllën krejt, po thuaj se gjitha lokalet e gjitha. Ne, momentin që u shpalë si pandemi, dhe të shtetënore, atërë na u mbledhëm edhe u takum si koordinator, dhe thot që imi edhe si staff i PES aty, edhe bisedum edhe nuk e këndarë asë një ditë dhe thot ushqimi. Asë në pandemi se në jo, jo, ushqimi ka vazhdu edhe kemi e ushqimin me marë dhe nëse me marë më ushqyën shpe. Jo, aty, për shkak pandemis. Më falë, falë, dhe më një keni dy opcione, apo? Po, dy opcione. Një, më ushqyë, kërë të më ushqyë aty, dhe kërë të me marë me vetë. Më falë, a bënd tash ndërëjt lutëm, ata që vinë më ushqyë aty, a mund dohë më një keqë ata që për vinë aty, për ushqyë? Po, për këtë arsyë janë dy mënyra, ose ushqyë aty, ose mund është me marë me vetë. Që është mundësia me marë me vete? Me vete, dhe me thonë, lajmëronë santarjen, për shemot për 7, për 7, dhe me thonë, shenuën aty, dhe për 7 persona marën, nga 10 kg i bukë për se cilin, edhe ushqimin dhe thotë për 7, edhe mishin dhe thotë gjithëherë gjela është ngratë, edhe mishin për se cilin antarë familjes, edhe zakonisht prentëve, për shkak ditës e gjymonë, e jepim nga një embelsin, për hyrmet kësaj dite, edhe ndjenja është, po thamë, është knatësi, se për mundosh me ndimu, po është edhe përgjësi, për shkak se këta njështë do ditë i ki. Deshtëm asë posë deshtëm i ki 6 ditë, njëmë do të të ki atë që do ditë që vinë. Nuk o gjëmë asë një ditë do të që me deshtu. Më falë, e që dikush dëqënë që të organizën iftar, por shamë po marë. E kam blonë në Zvicër, edhe e dënë me organizu një iftar në Kosovë. Po ku me organizu, këmi mledhë, a bonaj që me të qutë i paret, shamë po marë, a i thotë unë du që ka që persona, e ati me këthu iftar aty në familje me nevoj. A e bëni këtë funda? Gjatë mujtë Ramazan të kemi në qëtë privilegjë, përshkak se përveç Ramazan në dhe thotë dite nuk jepim ushqim, për jepim vetëm kot iftarë. Vetëm iftarë. Dhe njëzë që jepim, donator që jepim, mërgjimtarë, zotë i shpërblevë gjithë, ata dhe thotë bëjnë për njetet ndryshme. Dikush bënë veç për rizat zotit, dikush dhe thotë për shpirë, të më thonë njëzë të ndryshme, po, edhe kanë qepë zakonisht edhe publikojmë iftarët, e ka po filani për këto, dhe... Kjo të dikush dhe nga publiku nuk e publiko? Po, ka shumë anonim që dojnë, dhe kjo është një knatësi edhe për ata, sepse në sofrë aty në të thotë begatohet ma tepër. Qoftë me ndonjë mbërsin, qoftë me ndonjë pëmë, kështu me rrallë, dhe thotë edhe... A bëni diçka ekstra? Po, ma ekstra, dhe thotë e kanë ushqime, spaku edhe për syfyr që kanë beti i apim aty në familjeve, që është një knatësi edhe për ata që ushqime, po knatësi edhe për ata i cili bëhet sebeb që dikush me moshqy. Në falë, për syfyr i apim. Mon, të kështë atë bereqeti, kuzhina bereqeti në pej, nuk gjuhet asë gjohë. Ja, asë gjohë. Sepse ata njës presin, disa për tynë presin, desa ata krynë krejt, qka të mbetë, do thotë edhe ata e marrin. Po ne po pësë kësajna, vjetë vitin e kalum, i kemë tri fshatra, edhe kemi atë pick-upin, do thotë kombin, që organizojmë qdo na, do thotë qojmë ushqim edhe iftarë edhe në për fshatra. Disa fshatra, do thotë. Kër i dini familjet me nevoj që? Po, po, i kemi njerin, do thotë shofer, në kemi edhe të kuzhinjerin që shkonë zbashku edhe 200 iftarë, do thotë, i shpërndajmë qdo na për fshatra. Do thotë, logaritë diku 500 familje që i japim, do thotë, në Ramazan. Kurse, jashtë Ramazanit, kemë vazhdu prapë, deri tash, do thotë, gjdo jovës, gjdo dyre njaftë edhe 200 i shpërndajmë për fshatra. Ndështë ta këndoni herës pibojmë këto publikime, po këto e në të vërteta që ka mundohemi. Sa përshoni ju aktivistët të shëqatës bereqeti, që mirën e në bëmërësi, apo Abdurrahman, ju mas pakti keni kome përshu në Ramazan, që gjithë ka që përshu në Ramazan, që përshu që jeni të angazhu ma shumë në aktivitete. Përshkak të angazhimi, Ramazan është puni të bereqetit dhe puni që elhamdullat për nëndimon zoti dhe pjadalin. Abdurrahman, tash ju në Gjakovë, thë na nuk e kemi fatin të kemi një kuzhin që kanë peja. Por, nuk e di, peja e ka posë fatin, e juvi, apo fati përbashkët i bereqetit kja, keni posë fatin që ju tjeni shkaktari, që disa familje bënë në shpi. Të ukon jo, shkaktari e asojnë, a është kështë? Se cilë e këmur një kosu si këtë veta, ato mundësi cilët ka mujtë një kortë të popullata vetë. Ne e falë zotit vitin që lam pas e kemi ndërtu 4 shtëpi edhe kemi dhuru një banes edhe banes që vënë 5 banime 5 banime, edhe në familjarëve cilët i kanë gëzu falë bëmjërsi që kemi mledhë përpëthejme nga diaspora, bizneset dhe nga vendasit ton dhe tash një nga punët që nërpet vitin 2003 e kemi një shtëpi në fratin Pjetëshan
të besimit katolik, dhe mbarë zotja dhe ati shpejtë, a bojmë në shtipi. Më falë, a bojmë të pres, ju i një hoqë, po. Shoqata Bereqeti në nënbëjdën bashkisë islamës Republikës Kosovës, po. Dhe po kontriboni në shpi të një besimtarit të besimit katolik. Po, ne më në Gjakov kemi falë zotit një bashkjetes të mirë. Dhe kemi mbi 20 familje katolike që furnizohen me pako shimore të këne, po nuk e publikojnë që ata mos të ngushtohen. Dhe nuk bojmë dalim, po. Jo, prej familje që ndimoni, nuk e keni dvequn vetë muslimanët, po dhe ju muslimanët. Jo, i kena dvequr nevojtar dhe jetim. Momenti që është nevojtar, ka mundësi me qenë i barë, ka mundësi me qenë i zi, ka mundësi me qenë qytet, ka mundësi me qenë fshat, ka mundësi me qenë besimit musliman, apo... Ska lidhë nacionalitet dhe komunitet. Esenca është me qenë i varëfën. Momenti që dërzuan letrat, në këtë rast, dokumentat verifikohet nga stafi, që i ka plëcu kriteja që kërkohet këtë rast, kushti i parë me pas tokë, kushti dytë me qenë, dhe më thonë kushti të randa ekonomike i jetesa ku aty nuk është, dhe kjo babë është, babë vetërshqysi, ka 5.000 ka darë zoti, dhe bëse që shpetë, që shpëmonë koha, edhe tja përfundu një shpitë mirë, sepse në edhe njëtën ku kemi dhe familjarë, bizneset në rrushme, po dhe nga diaspora të besimit katolik që nga ndëgojnë të hola. Thënë përmëndonë që amanetin se cilë për tyre me qënë vendin, ku zotit i kohë që në falë është i knaqër. Një shëzat Bereqeti për Kosovarët për bjenë kënë përgjithëshëm. Pa të shumë, po. E ju vetëm, kështu e kënë njërë mirë dhe ju në pej? Edhe në kërshqim në shqema dhe komunitetit katolik, edhe komunitetit tjera, edhe ortodoks ka që vinë. Po, si qëta dhe Hoxha Abdurrahmani, për shkak në shta dhe mos më i publikojmë. Mos më i keqë, po, mos më i keqë, na nuk i publikojmë fort, po emnat i kemë, do thot i kemë të regjistrum që vinë, do thot marrin ushqim, edhe pak, po edhe çdo ditë vinë, do marrin ushqim për familje. Sepse humanizmi nuk një kofi, nuk një dallime, nuk ka. A, po i bjen kjo shoqata Bereqetit në krahasim me Bletën. Po. Bleta, kom dëgju për ty me bletarve, që nuk një kofi, merë për sëtë në... Po, e merë nektarin për. Po, i shala dhe në Zotën andimon, se ne dhe tash asë kem pas, asë kem me pas dallime, sepse të ke fundit jemi një. Në ka dorë Zotë qëllin e Gjakovës se kemi kërdim të mirë në miqenë sociale, të komunës të Gjakovës, që është nivel komunal. Dhe bashkëpunimin e kemi këmi me detyration këtë rast dhe stafin që e mban. Dhe gjithë dhe koordinimin e kemi të barabart. Lejnë theksohet që vitin që lam pas, kryetari Gjinin e ka ndonë një fond për 10.000 euro. Për dy shtepi në qytetin e Gjakovës ka marrë pjesë më një shumë, për 5.000 në fshatin në Greqin dhe 5.000 në komunën e Gjakovës. Dhe bashkëpunimi është aq më i mirë sa që po shkojnë turri, domethënë, edhe interesimet mes njerëz dhe tyra, dhe të njëjtën kohë po mbesim me shprej se ndihmat vazhdojnë prapë. Mund ke përbjen që i keni punë raporte të mira me institucionet komunale. Pa tjetër, po. Për njërë mirë në pej, që është keni raportet? Edhe ne, shumë të mira i kemi, me kryetanë dhe në komune, në përkrajnë, në ndihmojnë kur kemi nevoj. Edhe kjo është një knatësi për ne, që s'po ku të thotë të kemi dhe dikon mrapa që kur kemi nevoj të thotë në ndarë ndihmë. Po, me kuzhinin, a jeni të kënaqur me kushtet që i ka kuzhina juve? A do një mu zgjeru edhe në vene tjera? Në sa pika keni kuzhinin në pej? Një vende kemi, edhe jemi të kënaqur, po ne mendojmë që tash jemi me qira, të ku jemi. Dhe nuk është objekti i bërëqit. Jo, ne mendojmë dhe projekte kemi që me bu një kuzhin tonë. Thotë edhe me mbeta ja. Pas asaj do thotë ne kemi edhe projekte tjera, po kjo është çka e mendojmë, do thotë që shumë shpejt inshallah nëse don Zoti ta gjejmë një tokë e për ndërtim tani se kemi problem. Çfarë keni besim tek donatorët? Po, besoj që ndërtojmë me izin e Zotit edhe kryhet kjo punë. Po kjo inshallah kom e mbet, veç kem bërë kërkesë në komunë që nëse ata na gjejnë diku një hapësirë, ta ndërtojmë ne. A ti pyes diçka që unë edhe që dy vjetë nuk kemë rrëdhë të shqatës Bereqeti i folë kështu, tek reklamimi për mandë marët, qëse zgabona, shqatë Bereqeti është shumë kujdesme në publikim të fotove. Ruhëni për më speqit fotografi, po a mos është ma mirë me publiku foto për shkak të donatorve? Zakonisht edhe etika e televizionit nuk e leja me vendosë fëmijë sidomos, ata që janë moshë. Keni kujdes shumë ndaj fëmijëve. Po, patjetër. Tonë ndodh për shembull nëse një familjar merr përsi për një familje, për një vet pak ushqimore, ja bën një videoklip, ja dërgoj për kon, është ka kujdeset.
me pëlqimin e familjes në këtë rast. Donatorët. Donatorët. Privat. Privat, jo me publiku në... Jo, jo, jo. Ka mundësi provokohet edhe kërkesa, momentin që dërzohet, e kena pas një kërkes para dy javëve, në bashkëpunim me Ministerin Sociale të Komunës e Gjakovës, për një medikament që i vyke një nënës, vleja që ka qenë 560 euro, mand të vapsave të poston për 2 orë ka dorë zoti i ble medikamentin, mba dikush 50, dikush 20, dhe ata që i ka thonë tollat, ka thonë asë gjë mësit, e kena qitë A.B, që unë e di kush është, po asa e vetë nuk e di kush është. Kështu që po mundohem sa më shumë të njëjtën kohë ta ruajmë edhe në vojtorën dhe fukaran, po dhe bamirë si po ka qefë që me dhomë me dorën e djathë edhe më se marrë vërë dorën me. A ka shumë kësi bamirë sa që nuk dhe më kanë të publikumë? Po, faqë zotit, më da ka shumë handin, hamdire për zotit, po në shpërështë në kanë e insistojmë, mi vendohet disa, që do mos biznese, disa firma që aty një duke të vegjel, më të vërtet janë të mëdhaj, sepse me në dalë dikuj ndim, këtë krizë sot, dhe që është përsham në vend dion, me një me punëtorë shumë që ka, me svitët të ndryshme, me tatimet larta, me taktim paguz dhe me rrogat që ka, dhe njëtën ku me ndu, me një mund dhe fukaras, me një shumë tri mirë, të përsham dhe keramika, po paka, dhe që ka nevojë një familje, nuk është e letë. Po, falë zotit, që zotit ju është tanë, dhe shumë fëshoni shalat gjithve. Apo në të pjusë qka, këto donatorët biznese, apo që dhe qofshin, a jenë ma shumë juve si shoqat Shëzë Bereqetit që është Shëzë Bërësi Islame, në mbërën e Bërësi Islame, ma shumë ta që jenë praktikus të fes, apo të rëndëm që farë da? Kemi dyant. Nuk ka dalim. Ja, nuk ka dalim. Esenca, ato në vimë... Shumë me thonë, po Ermiri shkon gjumon, e falë të në herë gjumon edhe është ma i përkushtun, apo jenë të gjithë njëjtë, këto ka dalim zemra, apo... Dalim jo që ka thonë, dalim që ka thonë pejgamberi Zotit, se Zotit nuk shishan të gjemini juaj dhe është në bukurit që e keni por shëqon në zemë të juja. Ati që Zotit ja ka mush me ndi me japë dhe ne kemi, shpesh temi, jep a i cili donë, jo a i cili ka. Momentin që a i donë me japë, dyfti ka qela, din, se ka shumë kush që ka, po e matë, begi o shumë sa që ishë mjohë. Ati që Zotë ja ka mush mendin në këtë aspekt, e ka zgje dhe ka përvilegju me dhonë, sepse dhe përvilegju shme japë. Dhe ata cilët japin kanë vleja klartat e matë i zëtë dhe nuk është mundë që me dhonë se cili. I përzje Zotë i kush dhe kuj kam i dhonë, po falë Zotit, i shkalla Zotit ata i forësojnë, i begatojnë, me të mjetë ti që i ka. Abdurrahman, në këtë me juve, kur shkoni e shamull jo të një familje që ka nevoj edhe ushqimore, por edhe për shtëpi, a është një e vështirë, një emocionumë se me po në gjendje familjen? Tu po asë të cëbin, qëfar jetë e luksoze po e ndisa dhe qëfar jetë e shenë me sy? Një jemi shoqru me këto familje, i në bu, ata i në bu pjesë e unë, në në bu pjesë e tyre. Dhe falë Zotit, koordinimin e kemi shumë të mirë, sepse vetëm gjatë mujtë janarë nëse marëm shambull, i kena sigru 10.000 bukë. 10.000 bukë kushtojnë me vlerë 5.000 euro. Dhe bamirë sa që kanë dhonë paret, aty një ka dohë pak. Por familjet që i në gëzu, që kanë marë mesaj, që për një 365 ditë, e ki bukën e siguru në nëna me 4 jetima, ato e më njerë ka plën loti. Aj që i ka dhonë 53 do këtë pak, mirë po momenti ku ka marrë vesh nëna me ata fmi, e që ndoshtë edhe me qëraj e tënë, që gjysh e ka bukën e sigurët, është një dhonat tje për madhe. Andaj nuk është diçka vogël nëse gjithë bomë së bashku, nëse cili e ndin vetin. Po më të vërtet, falë Zotit, bëmirë sa nuk në lënojmë vetin, pëkallojmë ledë dhe pëkallojmë sukses shumë të mirë. Me Ermir, jo zakonisht me gjona ushqimore, po më falë që pita, po vesh mbathje këtu i përmend medikamente me? Po e kemi, edhe vesh mbathje. Zakonisht, të gjithë viti kemi vesh mbathje. Kurse vetëm për ushqime kom bo një para llogari, vitin e kalum do thot i kemi jep 100.000 shujtje. 100.000 shujtje? Ha, 100.000 shujtje do thot ka kalum, është 100.000. E për bukës po flasë, do thot, bukë do më thonë është numër shumë i malë, më tonë si bukë që jepet, për mishë, për gjera tjera, ta shësmiven, mirë po edhe vesh mua është në bëthin, dhe thëtë e kemi edhe për dimën, po edhe ta shëtë për vejë, po falë njëzve që vërojnë. Vërojnë, dhe thëtë, familjarë që do njëherën dhe shtasë kësha pripi të në dhe thëtë asë shumë. Mirë po falë edhe asaj që i shohi njëzve që vinë aty, i shohi dhe thëtë që ka njëri që i bjene dhe që aty minjeri i veshaj. Tukëtesha dhe sen dhe egzam dhe një thmi se vinë dhe më thmi, po kja që ishte të foto që ishte pyjtje ma herët, në faktikisht shteti, dhe thot, mas shumë të vrejta, dhe thot, me leqë, mas shumë të pëmbroj këtë thmija në Kosovë.
me listë Kosovës. E kështu që na nuk, si shta dhe hoxha, nuk dojmë askon me skuq. Po edhe nëse qesim do një fëmijë ftyra, do thot asë njëherë nuk e... Bënd një blyra. Po, po nuk e blyra, do thot largohet ftyra, kështu që nuk dojmë asë një fëmijë mundi keqe. Nesër që kur të rritet me po vetën, se cili për nevi kem kalu këto kriza, këto probleme. E kështu që ne jemi për bamirësi, nuk jemi që njerëzit do thot mi skuq ose me mundi ata vetën keq, po me mujt mi përkra dhe mi ndihmu se cilin pyetën. A, që pyetë dhe diçka? Pyetja është për të dytë, mbase njëri prej pe, njëri prej gjakove të dytë jeni koordinator të bereqetit në degat ku ju veproni. A ndodhë që të agjonin një familje, apo disa familje, që ato kanë nevoj për ndihmë, por turpënohen, marrohen, marrë më drejtu me kërkundim. Po, ka. Ka, po, falë zutit, ka njerë në kushia vetë, fëqion këtë rast, dikush jam, telefon, që se filon kushia ka pun keq, apo filon edhe mundohen që sa ma shumë temi a fërtyre. Që ta shpesherë në pandimin e qytetarëve tonë, dhe pa kurdenimin që i kemi me kryetarët e këshillave, që në për fshatra, në këtë rast, edhe që në për lagje që i ka ndako dhe ndi komunal, dhe nuk kemi qa me bo. Ma i keni njerëz dhe të zërë bashkëpunale i të rëgjën për familje. Dhe pashkot një këtë që në qytet 5, i kemi me kryetar lagje. Ata i thrasim, ata i njohin ma mirë, na shkojmë bashkë arresht dhe i shpëndar me ta. Mon, kjo ka mundësia që keq për dërruës, nuk pas ka shansë të jasë. Zakonisht, njerëzit i kanë edhe ato librez dhe socialit, edhe ma letë është edhe për ne, ata e dëshmojnë ato dhe në përmes të një dhe... I këni bashkëpunim edhe me socialit. Po, që i afrojmë për njerëz, po për sa përshane minutat, mësion veç po afrohen. Planet, apo projektet, e shosatës bereqiti në pej për 2023 apo për në të ardhmen. Po, a mund është pak? Ne, si plan, besoj që dënë Zotin andimon, në bojmë plane, për Zotin është ai cili në mundësën e realizu, e kemi që shtepien, disa shtepime fillu, për tisa. A dhe për hajer? Në shalë dënë Zotin, në patën fillu dhe dy shtepi para pandemis, po filloj pandemija dhe tani ndërprejmë, për shkak se kishin nevoj njëzit ma shumë kërështë. Në falë, a bënë pak, Abdurrahman më snaza për të mëllën e pej stokët, në gjithë mundim këndër pejen. Po, kështu që edhe na i shpijën pej, një stokë me marrë. Po, me dërë Zoti, nëse dënë Zoti, po, pëse jo. Abdurrahman, më falë, unë intervenova me njëherë, kërë e pove intervenova, po, më falë, unë. Masi që kemi edhe kozhinin, mendojmë edhe për student, sepse është hapë edhe fakultetet, është disa fakultetet. A, bursa për student, po? Jo, bursa, pos bursa edhe ushqimi marrë, du thotë më ushqyja të një kozhin. A, kozhin për student. Po, edhe ja, du thotë me qenë, kjo për ilaqe me vazhdu, mori për thotë edhe, jo vetëm për ata njësë ushqin aty, po dhe për tjetë që kanë nevoj. Këto do thotë jenë disa pika që mendojmë që shumë shpejt për këtë vetë, besojmë dhe shtalë me siguri dhe planet tjera që ka mendojmë, po qëtojmë dhe thotë ato që ka e logaritin. Atër na më falë, mund të drejtojmë donatorve, bamirëzve, që vetëm për gëzonë dhe mosë dëshpojnë nësë një grim në që zotën bereqeti, sepse kontribut ju i përshkon në vendin e duhur. Allo i ndrovë, shpëzirë. Abdurrahman? Për e qëti nuk i ka vetëm pak oto shimora, ka disa projekte. Po na më pak o sepse për kemi përdiqme, kemi në sezonit dimit, kemi projekte në druve, nga 2 metra druve për në vëjtarë, një shumë e vogë simbolike, sa do pak me lisu. 7 orë kërë fillon shkolla, i gëzojmë bini që në dzendë të klasave të para, me qëndat shkollore dhe gjëra që ka nevoj, hapen e bonarve dhe puseve, është nërtimi shtepije, bleje, banesave, dhe mundu me gjithë projekt të dalin vetë. Më bashkësh nga kërkesat që na vinë, në anë to bazohëm. Si shëqatë, ka dorë zotit po bojmë plan e bojë dy shtepi, një në qytet dhe një fshatin për të shanë qeve që kemi përgjelë, dhe pas taj tu po ato bojë, më bashkësh prej banesa. Atere, unë ju falendroj, Abdurrahman Bejtullahu, koordinator shëqatës bereqetit diga në Gjakov, Ermir Gega, koordinator i shëtës bereqetit dega në PEI. Lëzotin të ju shpërblej për punë e juve të paldashme që pojbani. Fëndi e qëmi shte kënaci të kemi në emision divani. Shpresoj që kemë së të tjera fundit, po të jemi për sëri të flasim për bamirësin në radio-televizion Iliria. Fëndi e qëmi. Të dashët dëgjuhës të rishkuhës të radio-televizionit Iliria. Ishim me mysafiret tonë në emisionin Divani,
Ermir Gega, koordinatori shëzat Bereqeti në Pej, po ashtu dhe Abdurrahman Betullahu, koordinatori shëqatas Bereqeti Dega në Gjakovë. Zoti ju shpërblif, të gjithve ju bamirës solidar të dashur, të cilët nuk po e nalni dorën e juj për në bamirësi. Të dashur dhe gjuhës dhe të shkuës të RTI-s, mishti emisionit Divani, shpresoj që të kemi kaluar çaste të mira me emisionin tonë Divani dhe në emisionin e radhës. Miru pafshim, paqe dhe selame për juve.